Që në mbledhjen e parë të punës, kabineti i qeverisë Kurti shfuqizoi vendimin që kishte marrë qeveria Haradinaj në fund të vitit 2017 për rritjen e pagave për vete. Kryeministri Albin Kurti tha se ky vendim nuk prek pagat e sistemit të drejtësisë. Në këtë mbledhje të qeverisë propozoi që të shfuqizohet vendimi i qeverisë Republikës Kosovës numër 04/20 i datës 20/10/2017, me të cilin janë përcaktuar pagat për të punësuarit e niveleve të ndryshme. Pagat për pozitët e përcaktuara me vendimin e shfuqizuar kthehen në lartësinë e përcaktuar me rregullimin juridik të mëparshëm. Duhet të sekur se ky vendim nuk ka efekt në uljen e pagave aktuale në sistemin e drejtësisë dhe në gjykatën kushtetuese. I me njëhershëm që reagimi ish kryeministrit Ramush Haradina, i cili me vendimin në 20/10/2017 kishte vendosur për rritje të pagës së kryeministrit nga 1500 euro në 2950 euro. Mashtrimi ordiner me këtë veprim të sotëm bëhet për tituj portalish që të fitojnë ca poenat të shpejt politik në kurrez të parimit themelor kushtetues të vendit. Kështu, brenda vetëm një jave qeverisëse, u vendos një standard i ri, i rrezikshëm dhe jo demokratik, i mos respektimit të gjykatës kushtetuese si autoritet përfundimtar, i përcaktimit të përputhshmërisë ligjeve me kushtetutën. Qeveria normale do të pezullonte të gjitha veprimet, përfshi edhe ato politike rreth temës, dhe do të priste me respekt deri në vendim përfundimtar të gjykatës kushtetuese. Në mbledhjen e sotme të qeverisë, ekzekutivi mori vendim që propozimi për zgjatjen e ndarjeve buxhetore t'i dërgohet kuvendit për miratim, me të cilin vendim Kosovës i sigurohet buxhet edhe për muajin mars. Po ashtu u mor vendim që të ndahen mjete buxhetore për sanimin e gjendjes së krijuar nga fatkeqësitë natyrore në Pej dhe në Istog. Vlerat e nevojshme për riparim të dëmeve që duhet ju ndahen komunave janë: për komunën e Pejës 297.050 euro, dhe për komunën e Istogut 136.000 euro. Ndërsa ministri punëve të jashtme Glau Konjufca kërkoi që të shtyhet për vitin e ardhshëm antarësimi i Kosovës në organizatën ndërkombëtare të policisë Interpol, ai tha se shtyrja e aplikimit është edhe këshillë e partnerëve ndërkombëtar. Sipas analizave të brendshme të ministrisë të cilën unë përfaqësoj, gjendja nuk duket shumë optimiste krahasuar me vitet, me dy vitet e kaluara. Pra, me thënë të drejtën, Kosova nuk ka ndryshuar shumë pozicion sa i përket mbështetjes prej shteteve të cilat e kërkojnë Kosovën muan të arsun Interpol, nëse krahasoni votimet me dy vitet e kaluara. Si mas gjitha parametrave, Kosova do të kishtet njëtin rezultat po të aplikon të edhe këtë vit. Kështu që nëse doni të evitujmë këtë situat, atëherë propozohet që të jetë në një takim të vitit të ardhshëm, i cili është shumë më i përshtatshëm për ne edhe në kuptimin e vendit ku mbahet. Kryeministri Albin Kurti tha se kjo kërkesë do të shqyrtohet dhe shumë shpejt do të dilet me një vendim. Në këtë mbledhje u shfuqizuan edhe disa vendime të tjera, përfshir vendimet për emrimet e 6 koordinatorëve nacional të fushave të ndryshme. Kabineti i Kurtit shfuqizoi edhe vendimin e marrë nga bashkëpartneri në koalicion Isa Mustafa të vitit 2015, përmes të cilit ministrat dhe zëvendës ministrat përfitonin edhe pas përfundimit të mandatit të tyre. Me këtë vendim, ministrat përfitonin për një vit 70% të pagës, ndërsa zëvendës ministrat për 6 muaj 70% të pagës. Thank you.